Nëse konflikti mes të drejtës dhe të shtremtës në Mek përfundoi medaljen e të drejtës nga Meka, betejë akoma nuk ishte përfunduar. Pas këtyre që ndodhi në Medinë, do të filloj një etapë re për muslimanët, ajo e konfrontimit fizik me Kurejshët. Do të fillojnë luftrat mes muslimanëve dhe Kurejshëve. Derisa flasim mbi luftën, xhihadin, neve sigurisht që nuk na vjen zor mbi thënjet e profetit rreth vlerës së xhihadit dhe shahidëve. Nuk na vjen turp edhe në kushtet e sotme në të cilat ndodhemi. Për të vlerësuar luftrat, të cilat i udhëhoqi profeti, është më e drejtë që fillimisht të diskutohen dhe studiohen shkaqet që çuan në këto luftra. Feja me të cilën u dërgua nuk ishte feja e luftës, por e paqes. Për këtë, që në ditën e parë që hyri në Medinë, fjalimin e filloi me fjalët: "Përhapni paqen mes jush." Ajo që tregon që profeti nuk ishte i etur për gjak dhe luftra është se numri luftëtarëve që bëri profeti arrin në 18 dhe numri i të vrarëve nuk i kalon 400. Ai e kishte në dorë të derdhte pellgje me gjak dhe të vriste me mira. Në luftrat mes fisave Us dhe Hazreç kishin mbetur të vrarë me mira njerëz. Luftrat në të cilat hynte profeti kishin vetëm një shkak të vetëm, për cilljen e mesazhit islam. Që ditët e para që ju shpall mesazhi, ai u kërkoi Kurejshëve: "Më lini të lirë me njerëzit." Thjesht, ai u kërkonte që ta linin të lirë, të fliste njerëzve dhe të përçonte tek ta mesazhin me të cilin e kishte ngarkuar Zoti. Ai nuk do të detyronte askënd të pranoj mesazhin e tij, por do e linte të zgjedhë. Dhe këtë e vërteton ndodhia që përmendëm më sipër, që asnjë në Medinë nuk u detyrua të pranoj Islamin. Me emigrimin nga Meka për në Medinë, profeti kishte si qëllim që të përhap mesazhin, me që atje e pengonin Kurejshët. Megjithatë, edhe në Medinë, Kurejshët përpiqeshin ta pengojnë. Kjo pasi Kurejshët u kërkonin fiseve arabe me të cilat kishin lidhur aleancë që të mos e dëgjonin Muhamedin. Kështu profeti do të sakrifikonte gjithçka, edhe në luftra do të hynte, vetëm që mesazhi i tij të arrinte tek të tjerët. Të njëjtin pranim e kishin edhe Kurejshët, edhe luftën do ta pranonin, edhe Muhamedin nuk do ta lejonin të flasë të tjerëve mbi Islamin. Ditën që u zhvillua betejë e Bedrit, Utbe ibn Rebia u tha Kurejshëve: "O Kurejsh, lëreni Muhamedin të lirë të takohet me njerëzit. Nëse arabët e refuzojnë, ju do të ndiheni të qetë prej tij, dhe nëse triumfon ndaj tyre, fama e tij është edhe juaja." Ebu Xheli ia kthen: "Frikacak, o pasuritë dhe tregtia jonë." Kështu profeti, duke mos gjetur zgjidhje tjetër për të përçuar mesazhin, pranoi dhe të luftoi. Një shkak tjetër për betejën e Bedrit ishte se muslimanët kur migruan nga Meka, Kurejshët u morën të gjitha pasuritë, siç ndodhi me Suejb el-Rumin. Edhe shtëpinë e vet profetit, Kurejshët e konfiskuan dhe futën dikë tjetër të banojnë në të. Kur profeti u kthye në Mekë si triumfues, i than shokët e tij: "A nuk shkon në shtëpinë tënde, o i dërguari i Allahut?" Por profeti u aktheu: "Po, a më kanë lënë Kurejshët shtëpi që të shkoj?" Gjithashtu, gjatë qëndrimit në Mekë, kishte musliman që ishin vrarë dhe shumë të tjerë ishin keq trajtuar. Dikush mund të pyes: "Përse e profeti nuk luftoi që kur ishte në Mekë me Kurejshët?" Kjo pasi profeti ishte banori Mekës dhe një luftë e tillë do të ishte luftë civile dhe mund të ndikonte në shkatrimin e vendit ku banon. Kurse me emigrimin në Medinë, profeti përfaqësonte një shtet tjetër, veçsa përmendëm. Ishin dhe vet banorët e Mekës, ata që përgatiteshin për një luftë, të cilën e shihnin të pashmangshme me muslimanët dhe profetin. Shumë musliman dhe dietar, çështjen e luftrave të profetit i paraqisin në dy këndvështrime të ndryshme. Njëri thekson që luftrat e profetit ishin për të mbrojtur, kurse tjetri mendon që Islami është përhapur dhe duhet përhapur me anë të shpatës. Në të vërtetë, asnjëri dhe asjetri nuk thon të vërtetën. E vërteta është se luftrat erdhën si rezultat se profeti kërkonte që ta linin t'ua transmetonte njerëzve mesazhin e Zotit. Në Mekë kishte duruar për 13 vite, por pa rezultate. La Mekën dhe emigroi për në Medinë, ku qëndroi 2 vjet. Por edhe atje Kurejshët gjithmonë ndërhynin dhe u kërkonin njerëzve që të mos e dëgjojnë. Gjatë kësaj kohe ndodhi edhe një ngjarje e madhe për muslimanët, që është ndryshimi i kibles, drejtimit në namaz, nga xhamia Aksa, dhe secilës ishin falur deri atëherë drejt Qabes. Me këtë sikur Zoti të rrihte vëmendjen profetit që t'i ketë syt nga Meka, pasi ajo ishte epicendra e arabëve. Që në ditët e para në Medinë, profeti e kuptonte që një përballje me Kurejshët ishte e pashmangshme. Për këtë profeti filloi përgatitjet me qëllim që të mos i vijë befas dhe ndërmori tre hapa të rëndësishëm. Hapi i parë ishte se kërkoi statistika mbi numrin e muslimanëve në Medinë, mbi numrin e atyre që janë të aftë të luftojnë dhe ata që dinë shkrim dhe lexim. Hapi i dytë
ishte formimi një aparati informativ i cili do të mblidhte informacione nga të gjitha anët e gadishullit arabik duke u përqendruar në rrugën mes Mekës dhe Medinës. Të mision, profeti u angarkoi dy prej muslimanëve, Talha ibn Ubejdillahu dhe Seid ibn Zejdi. Ata do të formonin grupe të rinjsh të cilët do të kontrollonin çdo lëvizje në rrugën mes Mekës dhe Medinës. Përveç mbledhjes së informacioneve, këta të rinj kalonin nga fiset që ndodheshin rrugës dhe u kërkonin që në çdo rast të mbanin një qëndrim asnjë anës. Hapi i tretë ishte se profeti formoi disa njësi luftarake, ku çdo njësi përbëhej nga 10 ushtar të rinj, misioni të cilëve ishte të lëviznin përgjatë rrugës mes Medinës dhe Mekës. Të gjithë këta luftëtar ishin nga banorët e Mekës, pasi ata e njihnin rrugën mirë. Dy muaj para betejës së Bedrit, profeti dërgon një njësi tjetër luftarake përgjatë rrugës që lidhte Mekën me Medinën. Këtë njësi të përbërë nga 8 vetë do të udhëhiqte Abdullah ibn Jahshi. Ati i profeti i jep një letër dhe urdhëron që të mos e hap, vetëse pas 2 ditësh. Pasi udhëtuan për 2 ditë në rrugën mes Mekës dhe Medinës, Abdullah ibn Jahshi e hapi letrën dhe lexoi fjalët e profetit. Kur të lexosh këtë letër, vazhdo rrugën derisa të arrish në vendin Nahle, e cila është mes Mekës dhe Taifit. Atje, dua të mbledhësh informacione në detaje mbi Kurejshët. Kjo tregon rëndësinë që profeti u akushtonte informatave në një gjendje lufte. Thuhet që Napoleon Bonaparte e humbi luftën me Rusinë për shkak se nuk kishte informator të sakt, kurse profeti, megjithse nuk dinte shkrim dhe këndim, para luftës merrte informata mbi kapacitetin e tij dhe atë të armikut. Profeti alayhis salam e dërgoi këtë njësi në një nga muajt në të cilët arabët e kishin të ndaluar të luftonin. Kjo bëhi me qëllim që këta të lëvizin me lehtësi, pasi nuk do të kuptohej që janë njësi luftarake. Në fund të letrës, profeti shkruante: "Mos e detyro asnjë nga njësia që të vijë deri atje." Pasi Abdullahu a lexoi letrën dhe të tjerëve, të gjithë pranuan që të vazhdonin rrugën për atje ku i kishte dërguar profeti. Gjatë rrugës, dy prej tyre humbasin duke ndjekur një deve e cila u kishte ikur. Ata u zunërop nga Kurejshët dhe u morën në Mekë. Ata ishin Sa'd ibn Ebi Vekasi dhe një tjetër. Gjashtë të tjerët, duke diskutuar se ç'të bënin tani që kishin mbetur vetëm gjashtë, shohin që aty pranë po kalonte një karvan tregtie i Kurejshëve, të cilin e udhëhiqte Amr el-Hadrami. Disa prej tyre propozojnë që ta sulmojnë dhe të marrin dy robër, siç morën Kurejshët dy nga shokët e tyre. Të tjerët e kundërshtuan, duke i kujtuar se profeti i dërgoi vetëm për të mbledhur informacion dhe se ishin në muajt që u ndalohej lufta. Pala që ishte për sulm, u than që sot është dita e fundit e muajve ku ndalohet lufta dhe se dy prej tyre ishin marrë rob nga Kurejshët. Kështu ran dakord dhe me shigjetën e parë që gjuajtën për t'i trembur më shumë, u vra kryetari i karvanit, Amr el-Hadrami, kurse dy të tjerët i morën robër dhe me ta u kthyen tek profeti. Ky lajm arriti tek Kurejshët, të cilët filluan të propagandonin me të madhe në gjithë gadishullin arabik se Muhamedi vret në muajt që është ndaluar vrasja dhe lufta. Kur njësia me në krye Abdullah ibn Jahshin arritën tek profeti, ai u zemrua shumë e ta dhe u tha: "Un nuk u udhëzova të vrisnit askënd, sidomos në muajt e ndaluar." Vazhdoi zemruar profeti me Abdullah ibn Jahshin derisa ju shpallën ajetet e Kuranit. "Të pyesin për luftën në muajin e Shenjtë." Thuaj: "Lufta në të është e madhe, mëkati i madh, por pengimi nga rruga e Allahut, mosbesimi ndaj tij, pengimi nga xhamia e Shenjtë, Qabja, dhe dëbimi i banorëve të saj nga ajo janë mëkate edhe më të mëdha tek Allahu, e provokimi kundër muslimanëve është edhe më i madh se mbytja. Ata do t'ju luftojnë juve vazhdimisht për t'ju zbrapsur, nëse munden, nga feja juaj. E kur zbrapset prej jush nga feja e tij dhe vdesi pa besimtar, ata i kanë zhdukur veprat e veta në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Të tillët janë banorë të zjarrit dhe në të do të qëndrojnë përjetshëm. Ata të cilët besuan, ata që u shpërngulën dhe luftuan në rrugën e Allahut, ata meritojnë të shpresojnë në mëshirën e tij. Allahu fal shumë dhe është mëshirues." Me këtë ajet, Allahu i fajson muslimanët që vran një nga karvani Kurejshëve. Gjithashtu Allahu u drejtohet Kurejshëve që filluan të propagandojnë se muslimanët vran në muajt e Shenjtë, që ajo që kanë vepruar ata duke nxjerr besimtarët nga shtëpitë e tyre, duke i penguar të praktikojnë fenë e tyre, janë më të mëdha. Fillimi i betejës së Bedrit. Beteja e Bedrit është beteja dhe lufta e parë që zhvillohet mes muslimanëve dhe Kurejshëve. Gjithashtu, ajo është fitoria e parë e të drejtës ndaj të kotës. Në Kur'an, Allahu këtë betejë e quan dhe me emrin Dita e Ndarjes. Kjo, pasi në këtë ditë u nda e drejta nga e kota,
dhe u ndan ata që zgjodhën interesat personal nga ata që zgjodhën të vërtetën. Ishte ditë ndarëse, pasi, përveç pushtetit të Qurayshve, në gadishullin arabik, po lindte edhe një tjetër pushtet, ai i muslimanëve. Nëse dëshiron të vlerësosh një ngjarje të caktuar, krahaso gjendjen para saj dhe pas saj. Betejë e Bedrit është betejë e cila tronditi pushtetin dhe autoritetin e Qurayshve në të gjithë gadishullin arabik. Shkaku i kësaj beteje. Qurayshët kishin nisur një karvan me 100 deve dhe 50.000 dinar floriri për tregti në Sham. Një pasuri të tillë kaq të madhe, Qurayshët e kishin grumbulluar nga pasuritë që u kishin marrë muslimanëve që emigruan në Medinë. Me këto pasuri, Qurayshët kishin vendosur të bënin tregti në Sham. Ai që udhiqte këtë karvan ishte një nga paria e Qurayshëve, Ebu Sufjani. Ai me vete kishte vetëm 40 burra që e shoqëronin, pasi me fiset e tjera arabe kishin nënshkruar marrëveshje. Pasi shkuan në Sharm, kushitën dhe blen, duke i shtuar edhe më shumë pasurit, morën rrugën e kthimit. Lajmin e këtij karvani, profeti e mori nga aparati informativ që kishte ndërtuar. Ata e kishin informuar që Qurayshët po presin arritjen e një karvani që vjen nga Shami dhe që do të kalojë pranë Medinës. Profeti më pas u atregoi këtë edhe të tjerëve dhe u tha që në këtë karvan ndodheshin pasuritë që Qurayshët u kishin rrëmbyer muslimanëve që emigruan. Pyetja që lind nga ajo që përmendëm është: a është e pranueshme nga profeti që të sulmoi këtë karvan dhe t'u marrë pasuritë Qurayshëve? Krejt kjo, në një kohë që e përmendëm më sipër, se profeti nuk u nis për në emigrim, vetëm pasi caktoi Ali ibn Abi Talibin për t'u kthyer Qurayshëve amanetet që kishin lënë tek ai. Përse profeti nuk i mbajti amanetet në këmbim të pasurisë që Qurayshët u kishin marrë muslimanëve kur emigruan dhe të ishte kjo një larje e sapesh? Profeti nuk mund t'i mbante gjërat që Qurayshët i kishin lënë tek ai për t'i ruajtur, pasi ato ishin amanet dhe nuk ishin të bënin me pasuritë e muslimanëve. Nëse dikush të ka marrë para borxh dhe nuk t'i kthen, ty nuk të lejohet që nëse të bie në dorë diçka e tij, të mos ja japësh derisa të ta kthej borxhin. Shkak tjetër që profeti u aktheu të gjitha sendet që ata vetë kishin lënë tek ai, ishte se deri në atë kohë, profeti kishte qenë pjestari e saj shoqërie, të cilës ai nuk mund t'i bënte keq përderisa ishte pjestari i saj. Me sulmin ndaj karvanit, profeti u dërgonte një mesazh shumë të rëndësishëm Qurayshëve dhe u bënte thirrje që ta lejonin të përhap mesazhin e tij, nëse duan që rrugën e tregtisë nga Medina ta kenë të sigurt. Me këtë profeti u bënte presion ekonomik me qëllim që ta lejonin të përcjellë mesazhin. Në kohën që profeti doli me 313 luftëtar, ky lajm arrin tek Ebu Sufjani, kryetari i karvanit. Me të dëgjuar mbi qëllimin e muslimanëve, Ebu Sufjani dërgon dikë tjetër te Qurayshët që t'i lajmërojë se Muhamedi ka dalë për të marrë karvanin me pasuritë e tyre. Për këtë, ai dërgoi Damdam ibn Amri, i cili, me të afruar me Mekën, i preu devesët i hundën dhe u lye me gjakun e saj. Më pas i shqeu dhe rrobat dhe i hipi deves nga prapa dhe me të hyrë në Mekë filloi të thërras. Ndim, ndim, karvani, karvani. Banorët me të dëgjuar thirrjet filluan të grumbullohen për të marrë vesh pondof. Të shqetësuar mbi gjendjen e tij, u ishte mbuluar me gjak, pasi u grumbulluan, ata e pyetën se si qëndronte puna. Kur pa që u grumbulluan, ai u tha: "Muhamedi ka sulmuar karvanin në të cilin ndodhen të gjitha pasuritë tuaja. Për Zotin kam frikë se kur të shkoni, nuk do t'i gjeni më parat tuaja. Ndim, ndim." Nga këto fjalë, Buxheli u çua dhe thirri: "Për Zotin, do të nisemi sonte drejt ti." Dhe me njëherë fillon përpjekjet për përgatitjen e ushtrisë. Tre ditë më parë, halla e profetit, Atike, sheh një ëndër të cilën e tregon dhe thotë: "Pash një burr të hipur në deven e tij dhe që u ngjit në malin Epta dhe thirri: Përgatituni për vdekjen tuaj, o mashtrues, pas tre ditve." Më pas ai lëshoi një shkëmb nga maja e malit, shkëmb i cili, duke u rrokullisur, u shkërmoq dhe nuk mbeti pjesë e tij paprekur një nga shtëpitë e Mekës. Kjo ëndër do të thotë që do të ketë konflikt mes Mekasve dhe dikujt tjetër. Këtë ëndër, ajo ja tregoi Abasit, xhaxhait e profetit. Abasi, pasi e dëgjoi këtë, erdhi tek Velidi ibn Utbe dhe i tregon mbi këtë ëndër, duke i kërkuar që të mos ja tregoj kujt tjetër. Me të marrë vesh Velidi, shkoi tek babai i tij, Utbe, dhe i tregoi mbi atë që i tha Abasi. Vet Utbe i tregoi vëllait të tij dhe kështu me radhë, derisa këtë e mori vesh edhe Ebu Xheli. Abazi, pa ditur gjë, shkoi te Betavaf rreth Qabes. Atje i doli para Ebu Xheli dhe i tha: "Që kur kanë filluar dhe gratë tuaja të profetizojnë?" Abasi e habitur pyeti: "Për çfarë ke fjalën?" "Për ëndrrën e Atikes," ju përgjigje Ebu Xheli. Më pas i tha: "Për Zotin o Abas, nëse nuk vërtetohet kjo ëndër për 3 ditë, do të vendosim mbi murin e Qabes një letër u shkruhet që fisi Benu Hashim janë gënjeshtar."
Pasi kurejshet morën vesh që muslimanët kanë sulmuar karvanin e tyre, u mobilizuan duke formuar një ushtri prej 950 vetash dhe u nisën për të shpëtuar karvanin. Ushtria që u nis kishin me vete 200 kuaj dhe një numër të madh devesh për të udhëtuar dhe për t'i therrur si ushqim. Vet profeti u nis nga Medina për t'i prerë rrugën karvanit të Kurejshve me 313 burra. Nga këta, vetëm 2 prej tyre u thonin me kuaj. Pjesa tjetër kishin vetëm 70 deve dhe 3 veta hipin në një deve duke u ndërruar. Rruga që do të përshkonin ishte 350 km dhe i takonte që çdo njëri të ecë në këmbë mbi 100 km. Profeti do të ndëroj me Ali ibn Ebi Talibin dhe Mirthed ibn Mirvedin. Në këtë kohë, profeti ishte 55 vjeç, Aliu 25, kurse Mirthedi 21. Aliu t'i erdi keq që dhe profeti të uthoj në këmbë dhe i tha Mirthedit që ata të dy të uthoni në këmbë dhe deven t'i alinin profetit. Pasi edhe Mirthedi e miratoj mendimin e Aliut, shkuan tek profeti dhe i thanë, o i dërguar i Allahut, ti do të uthosh mbi deve, kurse ne do të ecim në këmbë. Por profeti i skuqur në fytyrë aktheu, jo, ju nuk jeni më të fuqishëm se unë në të ecur dhe unë nuk jam më i panevojshëm se ju për shpërblim. Megjithse ishte i dërguar, ai nuk linte rast pa shfrytzuar për të fituar shpërblimin e Allahut. Ebu Sufjani, kur mori vesh mbi qëllimin e muslimanëve, e ndryshoi rrugën dhe kaloi pranë qytetit Xhide dhe Janbo. Me ndryshimin e rrugës, ai lajmëroi Kurejshët që karvani kishte shpëtuar. Me të marrë këtë lajm, e gjithë paria e Kurejshve kërkuan që të ktheheshin përveç Ebu Xhelit, i cili u tha: "Për Zotin, nuk kthehemi derisa të shkojmë në Bedër, të qëndrojmë 3 ditë, të therrim devet, të pim verë dhe të këndojmë për ne robëreshat. Me këtë, do të na respektojnë të gjithë arabët." Dy nga Kurejshët nuk ishin dalë bashkë me të tjerët në këtë luftë. Ata ishin Ebu Lehebi dhe Umeje ibn Halefi. Ebu Lehebi kishte frikë të dilte së bashku me të tjerët. Për këtë, ai pagoi një tjetër me qëllim që të dilte në emër të tij. Megjithse nuk doli nga frika se mos vritej, ai vdiqet kësaj kohe në Mekë. Vdekja i erdhi pasi ai qëlloi me shkop një skllav të Abbasit. Një skllav e Abbasit mori një hekur dhe e goditi Ebu Lehebin me të në kokë. Goditja i shkaktoi plagë, e cila më pas u infektua. Nga kjo prek nga një sëmundje lëkure, ku filloi mishi i lëkurës të plasej dhe të binte për tokë. Kjo vazhdoi derisa vdiq. Gjithsej kohe, njerëzit e tjerë dhe familja i qëndronin larg, nga frika se mos ishte sëmundje ngjitse. Edhe kur e varrosën, nuk e prekën me dorë, por duke e shtyrë dhe tërhequr me shkopinj, deri tek varri. Më pas e mbuluan me gurë. I dyti që kishte frikë të dalë me Kurejshët ishte dhe Umeje ibn Halefi, ai që keq trajtonte Bilalin. Ai kishte frikë të dalë, pasi një herë derisa e keq trajtonte Bilalin, ai i tha: "Na ka thënë i dërguar i Allahut që ne do të të vrasim ty." Umeje e besoi dhe e pyeti: "O Bilal, brenda Mekës do të ndodhi kjo apo jashtë saj?" Bilali ja ktheu: "Nuk e di." Kështu, ai kishte frikë të dilte se mos e vrisin muslimanët. Gjatkohës që të tjerët përgatiteshin për luftë, ai qëndronte tek Qabja. Ukbe i Bumejit i e pa, mori disa parfume dhe filloi duke ju sjedhë rrotull duke e parfumosur dhe i thoshte: "Parfumosu, siç parfumosen grat." Umeje i tha: "Shoh që po më çon drejt vdekjes." Më pas u përgatiti dhe doli së bashku me ta dhe mbeti e vrarë në Bedër. Nga ata që dolën të detyruar nga Kurejshët ishte Abasi, xhaxha i profetit, dhe Ebul As ibn Rebi, burri i vajzës së profetit Zejnebit, e cila nuk ishte emigruar. Profetit i erdhën informacione që Kurejshët kishin dalë për të luftuar në mbrojtjet e karvanit. Ata që kishin dalë me profetin ishin Mekasit dhe banorët e Medinës së bashku. Marrveshja që nënshkroi profeti me banorët e Medinës në Akabe ishte që ta mbronin brenda Medinës dhe jo jashtë saj, kurse profeti tani ndodhej jashtë Medinës. Duke pasur parasysh këto, profeti u foli luftëtarve dhe u tha: "Thoni mendimin tuaj, o njerëz." Çohet Ebu Bekri dhe i thot: "Bëj atë që shikon të arsyeshme, o i dërguar i Allahut." Profeti i thot: "Zoti të shpërbleft me të mira." Më pas u drejtua përsëri njerëzve dhe u tha: "Thoni mendimin tuaj, o njerëz." Çohet Omeri dhe i thot: "Bëj atë që shikon të arsyeshme, o i dërguar i Allahut, se ne jemi me ty." Profeti i thot: "Zoti ta shpërbleft me të mira, Omer." Më pas u drejtua përsëri njerëzve dhe u tha: "Thoni mendimin tuaj, o njerëz." Çohet Migdad ibn Amri dhe i thot: "O i dërguar i Allahut, bëj atë që të thotë Zoti, se ne jemi me ty. Për Zotin, nuk do të të themi ashtu siç i thanë çifutët Musait. Shko ti me Zotin tënd dhe luftoni, se ne do të qëndrojmë këtu. Por të themi, shko ti me Zotin tënd të luftoni, se dhe ne do të luftojmë me ty. Betohem në atë që të dërgoj me të vërtetën. Ne do të të ndjekim në çdo hap që të ecësh." Këto fjalë gëzuan profetin,
Megjithatë, të gjithë sa folënderit tani ishin muslimanët e Mekës, Ensarët. Profeti kërkonte dhe miratimin e muslimanëve të Medinës. Për këtë ai pyeti sërish: "Thoni mendimin tuaj o njerëz." Atëherë çohet Sa'd ibn Muadhi, i pari fisiteus dhe i thotë: "Sikur kërkon mendimin ton, o i dërguari i Allahut." "Po," ju përgjigj profeti. Ai i thotë: "Ne të kemi besuar dhe dëshmuam se mesazhi me të cilin je dërguar është i vërtetë. Për këtë, ne të premtuam bindje dhe respekt dhe të dhambesën. Prandaj, vepro si të duash, betohemi në atë që të ka dërguar me të vërtetën. Nëse do të hyje në det, do të hynin pas teje, pa munguar asnjëri nga ne. Merr nga pasurit tona çfarë të duash dhe lër çfarë të duash. Ajo që do të marrësh nga pasurit tona, do të jetë më e dashur për ne se ajo që le. Hyr në paqe me këtë duash dhe shpalli armiqësi kujt të duash. Mbaj lidhjet me këtë duash dhe ndërprej me këtë duash. Për Zotin, ne nuk kemi frikë nga takimi me armiku nesër. Ne jemi durimtar në luftë dhe të sinqertë në betejë. Shpresojmë që Zoti të të tregojë gjëra me të cilat do të gëzohesh." Për këto dy fjalë që tha Sa'di, do të dridhet arshi ditën e vdekjes së tij dhe do të zbresin 70.000 me lek nga qielli për të falur xhenazën e tij. Këto fjalë gëzuan shumë profetin, i cili u tha më pas: "Përgëzohuni, pasi Zoti më ka premtuar njërën nga të dy të mirat, o fitoren, o karvanin. Për Zotin, më duket sikur i shoh Qureshët të vrarë." Me rritjen e Bedër, profeti filloi të caktoi planin e luftës. Zakonisht arabët luftonin të paorganizuar dhe thjesht sulmonin ose tërhiqeshin, kurse profeti caktoi një plan tjetër që nuk njihej deri në atë kohë. Ai i rreshtoi luftëtarët në një rresht pranë njëri tjetrit dhe pas tyre ai vendosi harkëtarët. Kur kundështarët të sulmonin, të rreshtuarit do të menjanoheshin dhe harkëtarët nga pas do të gjuanin me shigjeta. Kjo do i hutonte Qureshët dhe këtë gjendje do ta shfrytëzonin për t'i sulmuar një herësh. Derisa profeti po rreshtonte shokët, e shikon se Sa'din, një nga shokët e tij, që nuk ishte vendosur drejt me rreshtin. Ai thotë: "Drejtohu, Sa'd." "O i dërguari i Allahut," i thotë. U kthye profeti dhe pa përsëri që Sa'di nuk ishte drejtuar. Shkoi atje dhe i goditi me një shkop të vogël që e mbante në dorë duke i thënë: "Drejtohu, o Sa'd." "Më lëndove, o i dërguari i Allahut," i tha Sa'di. Profeti nuk i dëgjoi këtë. Ngriti rrobën dhe i tha: "Merre hakun tënd, o Sa'd." Sa'di vendosi fytyrën e tij në barkun e profetit dhe filloi ta puth duke thënë: "Kjo është ajo që desha. Kjo është ajo që desha." E pyeti profeti: "Se pse po e bënte këtë?" "O profet, sot mund të vdesim në luftë dhe desha që gjëja e fundit që prek në këtë botë të ishte lëkura jote," ju përgjigj Sa'di. Më pas profeti dërgoi Ali ibn Abi Talibin dhe Zubair ibn Avamin me qëllim që të mbledhin informacione mbi numrin e kundërshtarëve. Të dy arrin të kapin një djalosh sklav, i cili u shërbente me ujë Qurayshve. Ai kishte vajtur tek puset e Bedrit për të marrë ujë për Qurayshët. Kur e sollën tek kampi muslimanëve, profeti në atë kohë ishte duke u falur. Ata e pyetën se kush ishte. Ai u tha që u shërbej Qurayshve duke u dhënë ujë. Por ata të dy nuk e besuan dhe filluan të rrahin që t'u tregoi. Kjo për shkak se ata kujtonin se ishte nga karvani e Ebu Sufjanit. Qëllimi për të cilin kishin dalë nga Medina ishte marrja e karvanit dhe pasurive të tyre, dhe ishte kjo që kishin akoma në mendje.